Të infektuar me COVID-19, çifti i bashkëshortëve vdes brenda një minute. Patricia dhe Leslie kaluan 27 vjet së bashku duke rritur fëmijët, pastaj nipërit dhe mbesat. Dhe javën e kaluar, çifti nga Michigani SHBA-ve vdiqën së bashku nga COVID-19 brenda një minuti. Patricia dhe Leslie ishin të pandashëm dhe ishin një çift shumë i lumtur. Leslie 75 vjeç dhe Patricia 78 vjeç lan pas fëmijët dhe niprit. Edhe pse u shokuam, nuk u habitëm më shumë pas ata ishin gjithkohon bashkë e shijuan jetën e tyre së bashku. Është e bukur por dhe aq tragjike, ashtu si Romeo dhe Julieta, tha Joana, sisk një nga fëmijët e tyre. Patricia u infektua me virus ndërsa ishte me bashkëshortin e saj në një restorant. Disa ditë më vonë burri i saj po ashtu doli pozitiv. Çifti ndroi jetë në 24 nëntor në spital me 1 minutë diferencë.